Ndodhen në rrugën Ymer Prizreni, një ndër bloqe që ne po ndërtojmë në lagjen numër 4 të qytetit të Shkodrës. Është një ndër zonat e rëndësishme qytetare, ku banojnë, është lagje vjetër e banuar, por njëkohësisht edhe në sajt të ndërtesave dhe shërbimeve të reja që ne kemi ofruar, sigurisht kjo është kthyer tashmë në një qendër shërbimesh multifunksionale që ne ofrojmë. Shkolla Kol Ideomeno, qendra multifunksionale që është ndërtuar para 2-3 vitesh, kopështit i ri që sapo kemi hapur këtë vit, duke pasuruar ambientet dhe duke i shtuar ambientet, njëkohësisht rruga tashmë, por edhe gjithë pjesa rekreative që të realizojmë këtu në lagjen nr. 4 do të ndryshoj faqen kësaj zone. Unë jam e kënaqur që ne arrim ta bëjmë këtë investim, ishte parashikuar që të bëhej në vitin 2020. Punimet kanë ecur mirë, kuptohet infrastruktura që ne realizojmë është e plotë. Ne do të bëjmë të mundur të gjithë kanalizimin e ujërave të zeza, sinjalistikën që lidhet me të gjithë shërbimet që ndodhen këtu, kuptohet pjesën e ujit të pishëm, kanalizimeve të ujërave të bardha, shtresat asfaltike, ndryqimi rrugor ekzistues njëkohësisht, por që do ta riparojmë, do ta bëjmë edhe më të mirë, duke bërë të mundur që të kemi edhe një hapësirë të gjelbërt për të gjithë banorët që e shfrytëzojnë këtë zonë edhe gjatë pasditëve. Unë besoj shumë që investimet që realizon Bashkia Shkodrës janë investime që ndodhin në sajt të kontributit që banorët e Shkodrës bëjnë për qytetin e Shkodrës. Prandaj një falënderim i takon atyre që bëjnë të mundur që në sajt të asaj që është kontributi i tyre ne të mund të përdorim paratë me eficiencë dhe të mund të realizojmë investime aty ku me të vërtetë është prioriteti. I tillë është edhe kjo rrugë që ne po realizojmë në lagjën nr. 4, rruga Ymer Prizreni.